16 vjetori i pavarësisë Kosovës u kujtua këtë të shtunë në Muzeun Histori Kombëtar. Në tryezën që bëri bashk, historian e kontributor shqiptar të të dy shteteve, ushtarak apo civil për çlirimin e Kosovës, ish zëvendës shefi shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Dilaver Goxhaj, duke sjellë mbresat e kujtimet e tij, shtroi disa problematika ende të pasidhura që lidhen me luftën në Kosovë, duke nisur nga data e çlirimit, që sipas tij duhet të përkojë me nënshkrimin e marrëveshjes së Kumanovës në 9 qershor të 99-s. Data e vërtet e çlirimit të Kosovës është data kur Serbia pranon kapitullimin në atë luftë dhe e nënshkruan këtë kapitullim me prezencën e përfaqësuesve të NATO-s, e cila u vendos në Kumanov, u nënshkrua në Kumanov. Kështu që kjo është data e vërtet e çlirimit të Kosovës. Por për fat të keq, në Kosovë quajnë datë çlirimi datën 12 nga qershor, ditën që hinë forcat e para këmësore të tokësore të NATO-s, që ishin forcat sërbe, që cilat vrapuan dhe zunë urën e Ibrit në Mitrovic, dhe quajnë atë datë çlirimi sepse e çliruan forcat e NATO-s. NATO e kontriboi me aviacion, po jo me forcat tokësore. Bile për ndërhyrjen me forcat tokësore, NATO nuk ka qenë dakord. Është propozuar vetëm nga prina kryeministri i Anglis, Clintonit. Clintoni ka qenë në kundërshtim të futen forcat tokësore, por në 24 maj, tha, po që se Milošević do vazhdoj me kokëforcin e ti, ne do hy me forcat tokësore. Disa nga krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, figura kyçe për mbritjen e deklaratës së pavarësisë, si ish presidenti Hashim Thaçi, sot gjenden në gjykatën e Hagës të akuzuar për krime lufte. Gjitha fatkeqësitë kombëtare shqiptarët i kanë nga vetja. Vetë parlamenti i Kosovës e miratoi këtë gjykatë një etnike, kundër ushtrisë çlirimtare Kosovës. Nuk njihet në historinë botërore që në gjyq të vend çlirimtarët. Çlirimtarët bëjnë historinë, jo të vend në gjyq. Dhe e miratuan që kjo gjykatë të bëhet vetëm të bëhet me akuzën që është apo s'është organizat terroriste ushtrisë çlirimtare Kosovës. Dhe tashti e miratuan vetë dhe banë vetë atje në Hagë tashti. Ata e meritojnë dëshkimin, po e meritojnë nga gjykatat e shqiptare. Jo nga gjykatat e huaja ndërkombëtare. Pse miratuan këtë gjykat? Ky është krim që bëjnë ata, po është krim, dhe krim historik, jo krim kundër vetes tyre dhe kundër ÇK-s, po është krim historik. Nuk e dim, unë i kam thënë edhe ish atëre kush ka një avokatit të popullit në Kosovë, i kam thënë që mirë ata deputetët pas kanë qenë analfabet, po ju juristët, si keni për gjykata kushtetuese dhe ju të avokatit popullit, si keni pranuar këtë lloj ligji? Nuk duhet që është turp për Kosovën, është turp për historinë. Në mbritjen e këtij përvjetori i pavarësisë, kontributi kryesor u takon veteranëve të ushtrisë çlirimtare, por statusi dhe të drejtat e tyre është ende një objekt përplasje mes këtyre të fundit dhe qeverisë aktuale të Kosovës. Parlamenti i Kosovës në 2014 miratoi ligjin për veteranët dhe vendosi një paradoks të jashtëzakonshëm. Në nenin 16.2 thot që të gjithë veteranët qytetarë të Kosovës duhet të zgjedhin ose shpërblimin e luftës dhe të quajnë pension, fatkesisht që quajnë pension, ose rrogën që marrin ose pensionin e pleqërisë. Dhe këtu janë edhe në këtë votim dhe në këtë ligj janë të gjithë drejtuesit ish drejtuesit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Paradoks. Por dhe kështu që ata nuk e marrin. Mirë, po kjo nuk është për veteranët nga Maqedonia, nga Preshevë, nga diaspora, nga Shqipëria. Albin Kurti e zbatoi këtë nen edhe për veteranët nga Shqipëria. Serbia nuk ka hequr dorë nga alianca me Rusinë, pavarësisht konfliktit të kësaj të fundit me Ukrainën. Nëse një pozicionim i tillë nuk i dobëson mjaftueshëm përfitimet e këtij vendi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, a mund të forconte risku në një rast depërtimi të Rusisë në Ballkan? Rusia nuk ka mundësi të vijë në ndihmë Serbisë. Pse? Po Serbia është rrethuar nga vendet NATO-s. Nga Hungaria, nga Bullgaria, nga Rumania,
nga Çekia, si do vinë aviacioni, vetë për të ardhur në Shkup, ministri jashtëm i Rusisë, erdhi nga deti, se nuk e lanë të vinë me avion, se s'kalon të dotë me këto shtetet e NATO-s. Po të jo më të vi ushtria e Rusë e Bashkinëve. Pra janë këto, janë vetëm për politik, për konsum politik, për të tërguar sa adetarje jemi në kryeministri. Gojja shpjegonë se zgjidhja e qeverisë shqiptare për të dalë dhëm për dhëm kundër një superfuqie si Rusia është ajo e duhura. Më vjen keq, po Shqipëria, për mendim, Republika e Shqipërisë, do ishte mirë të ruante neutralitetin. Pavarësia e Kosovës u kujtua sot dhe nga Shoqata e Historianëve Ushtarak, organizata kombëtare e dëshmorëve të luftës antifashiste, studiuese e personalitetet të historisë e kulturës.